Përshëndetje të gjithë, unë jam Angel Berisha, moderatori i edicionit 7 DOKU.TECH, Make it, Break it, Build it, Share it. DOKU.TECH është konferencë teknologjike e përvjetshme, e cila çdo vit bën folësa ndërkombëtar lokal, workshopa, panajire, DIY dhe masterclassa që të trajtojë teknologjinë dhe aspektet e saj shoqërore, por me qëllim që të inspirojë të rinjët të jenë liderë të ardhshëm në fushën e teknologjisë. E këtë edicion ne do të diskutojmë për idetë së kaluarës, sa relevante janë ato sot dhe çka na pret e ardhmja. Pikërisht në vitin 2014, DOKU.TECH ka ftuar folës me renome nga gjithë bota të cilët dhënë parashikimet e tyre në tema aktuale. Në këtë rast, kemi të ftuar Bryant, i cili është themelues i post-shift, prapë në skenë në mënyrë virtuale kësaj here, dhe tre musafirët lokal Nikaj, mirë se erdhe, Agnesa Belegu, mirë se erdhe, dhe Besfort Guri për të diskutuar se së bashku rreth parashikimet e të bëra më herët. Lee, you were in Kosovo for the first time in DOKU.TECH in 2014, and your presentation is still very actual. It is a pleasure today to look at the fragments of your presentation from then, to discuss it together. Let's see the first part of the video of the presentation, and we can then comment on the part of the video that we will be talking about. So let's see the first video. I'm not a huge fan of the 20th century. It gave us some really cool stuff, sort of cheap ice cream and fridges and some cool technology. But it also gave us this sort of concept of people as a mass. So the British, I think, created the first sort of concentration camp in 1900 in Kronstadt. And then we have Auschwitz. And then towards the end of the century, we have Omaska, Keratum, Manjača, and these abominations that we saw in the 1990s. And they are terrible, but they're part of a wider phenomenon, which is mass media, mass marketing, and the idea that people are basically just numbers, just a resource that you can mobilize to do your business or to satisfy your nationalist fantasies or to run your companies. And I think if you begin there with the 20th century, then you realize just what's different or just what should be different about the 21st. So Lee, you say mass manipulation of people was a feature of the 20th century, but now we are seeing it again rising in nationalism and the post-truth world of political tribes. Are we seeing early signs of that is repeating from the 20th century? Yes, that's a great question. I think the 20th century doesn't want to die. And so, in fact, what we're seeing right now is the last gasp of the 20th century as it comes into conflict with the 21st. So for me, I think Facebook, Fox News, and Trump, these are really the last attempts by an old system to sort of hold on to relevance and to control people. And this is, I think, what I was trying to characterize by talking about the 20th century. Yes, indeed. So we will be showing the videos continuously, so we can relate to all of them, because there's a division between a full-length presentation into short sequences, as we saw. So we would like to start with the second video now. A mundeni të lutem e lëshu videon e dytë? Ta shikojmë? We're also seeing what we think of as disintermediation. In other words, removing these sort of centralized authority points. If you look at law, if you look at banking, if you look at financial services in general, there are these entrenched institutions who we give our trust to. They verify a transaction or they verify a contract. But if you look at the technology underlying Bitcoin, which is the so-called blockchain, that has the potential to act as a distributed, network-based trust system. So it can verify transactions, it can verify agreements, it can verify contracts. And actually, this is, in a way, similar to the way that diaspora communities have transferred money around the world to help their families or to help their communities, which in Southeast Asia is called Hawala. It's a sort of a network-based, trust-based system of exchanging money without intermediaries in the middle and without giving away lots of money in commissions. So these things are not necessarily new,
but actually we're finding ways to mainstream them and to put them into institutions. And I think that will play out in really interesting ways over the near future. Certainly, based on what we heard, do you think we still have hope for a decentralized system that can improve society in general? Yes, absolutely. I think, first of all, it's interesting in the context of Kosovo, because obviously in the 1980s, I guess you and your colleagues are too young to remember this, but in the 1980s, Kosovars were forced really to work in a very decentralized, almost underground way, and also relied on the strength of these diaspora networks and communities in order to survive. So there's a lot of existing knowledge of this model within Kosovo society. But, the future to me looks like me being an EU-citizen of Estonia, me using Apple Cloud to run my personal data, and maybe using Microsoft Azure to run my business systems. If I could be a citizen of a more networked sort of global system which shares my values and my goals, I would prefer that to being in, Brexit UK, where they're trying to sort of close the doors because this old elite, this old system is being challenged by globalization. So I think decentralized methods are at the heart of what we will see in the 21st century. And they're the thing that gives me the most hope, actually, because we don't need a bunch of old guys sitting around, running politics or running a company. What we need is just networks of people with common purpose who share some underlying values and behaviors and who can get things done through influence in networks. So a good example today is that, we've all had to switch to remote working because of lockdowns in different countries. Now, in the old world, management authority came from some old guy in a suit having physical presence in the room. Now, what do? How do they reinvent themselves to be relevant in a connected online first world? So I think these are reasons for hope for decentralization as an approach. Well, now we will continue with the third video and we will comment on that. So let's see the third video. Now, related to the question of trust is the idea of influence. So we know a lot about how influence spreads in networks. This, I don't know if you can see this on the screen, but it's a book by Nicholas Christakis, and it's based on a study, a long-term study of heart patients called the Framlington Heart Study. And what he found was that if you are connected to happy people or you're connected to obese people, you are much more likely to be happy or obese, even if you don't know those people. So there's what we call a first-order network connection, where somebody you know directly makes you 15% on average more likely to be happy if they are happy. But the effect also works at third-degree connections, and those are people that you may never meet. And so what we learn from this is that influence spreading through networks is a much more powerful sort of effect on human behavior and human ideas and human views than control or coercion. So this is the way that we change behavior if we're thinking about the general concept of change in the 21st century. So, based on what we saw, we see the polarization of people and power of influence shifting to opposite directions, especially now during the pandemic and elections. How relevant is the influence through networks today? I think it's very relevant. I mean, when I was a child, my parents tried to influence who I would be friends with. And obviously I resisted that, but they were right. The people you connect with, the people you follow on Instagram or Twitter or Facebook, they will have an impact on the way you are shaped as an individual. And what's interesting to me in the United States is that many older people, they thought that video games were going to turn us all into monsters. But in fact, they've been turned into monsters by Fox News. And they now hold some truly disgusting views, which are having a very negative impact on the country. So it's an area that's full of ironies. But if you want to look at the dark side, obviously Kosovo, like Belgium, France, the UK, have suffered radicalization into jihadist networks and so on. And we've learned how easily manipulated people can be. But on the plus side, on the positive side, this is our mechanism for changing institutions and changing organizations. But I think we need two things. We need stronger rules about
avoiding manipulation, so media, political advertising, telling untruths, and so on. But also as individuals, we need to learn how to control our information consumption. So just as we would with food, we need to, very careful about what we consume and what we connect with if we want to stay healthy. So I still think this is a very powerful and interesting mechanism, but obviously we need to recognize that it has a dark side as well as a positive side. Well, thank you. And for the fourth video, to continue, let's watch the fourth video. So in tech, obviously, we've learned a lot about the value of open methods. We already do planning and project management in an agile and open way. We tend to work in the open, sharing what we're doing and sharing signals from our work on a regular basis. We use open data to monitor DevOps and to monitor machines and to monitor things that we're working on. And we also have this wonderful sort of wiki way, the idea of open collaboration. If you see something that needs fixing, fix it. Don't bitch about it or wait for someone else to come along and fix it. But I think what's holding us back is that although we know about these techniques and we live these techniques in the technology world on a daily basis, we still have organizational models and organizational culture which really acts against it. So even in many tech organizations today, this is the sort of shiny suited, sort of sharp-elbowed sociopath management model that sort of sits on top of organizations today and doesn't add a whole lot of value. It's probably not really needed anymore because we don't require this for coordination. So during the pandemic, most of the companies are forced to work remotely now. What is the best model to overcome the unexpected challenges that might occur, like COVID-19 this year? Well, I think I still believe the idea that openness is our best defense. And I think through open collaboration and networks, we can achieve amazing things in both business and society. But the key lesson there is that we no longer need the bunch of old guys who sit on top of that structure, whether it's a management culture in business or whether it's the sort of tired political elites that you see in Bosnia or Croatia or many neighboring countries. So what we have to do is grasp the opportunity to elevate those who work, those who contribute, those who have ideas, above those who use positional authority to control the work of others. And if we can get into that truly sort of decentralized, collaborative, open network situation, then we're going to get a lot more value out of our organizations and they're going to be a lot more human. And so I think this is the big shift that I see. And in a way, this summarizes the 3 or 4 videos that you showed, a switch from positional authority of elites and sort of mass manipulation from the top down to a situation where we gather strength through networks. And in fact, small nations, small companies, small startups can have an outsized influence in what's becoming a non-linear world through that power of networks. So I think for me, this is definitely a reason for hope. And it's something that I work on very actively in the world of organizational design and businesses. So thank you very much. Would you like to add anything to this discussion that might help us further continue? I think the only thing I would add in the context of Kosovo actually is that what I find very interesting is young, energetic, well-educated societies who have very strong international networks, because actually they have the potential to become the new Singapore or the new sort of small countries who can have an outsized influence in the world. And so the challenge really is just making that shift in the model from, we all listen to the old world, we all listen to the old elite, to actually we look after ourselves, we look after our networks, we look after each other, and we sort of grow and rise together. So for me, it's a very simple view, I guess, an simplification in some respect, but this phenomenon that I think is driving the 21st century model versus the 20th century model. Well, thank you very much, Lee, for being here. It was an honor to talk to you. And I want to thank you in the name of DOKU.TECH for being again here with us in DOKU.TECH 2020.
Thank you very much. It's a real pleasure and great discussion. Tash do të vazhdojmë në fakt me musafirët në studio. Së pari na do të diskutojmë për gjithë këtë që u tha dhe do të vazhdojmë muhabetin me ide të cilat li dha dhe çka po flitet. Së pari, mirë se erdhët në studio. Deshta me u lidh tek pyetja parë në fakt që ja bërëm Lis. Po thotë që kjo manipulimin masiv tek njerëz ka qenë diçka që është pjesë e shekullit 20. Edhe normal edhe ky video që i pam ishin prej vitit 2014. Ai atëherë li i prezantoi sikurse diçka shumë aktuale që po ndodh. Edhe apo mendoni që ajo po vazhdon edhe në 2020-ën, e ka hala që atë aktualitetin e idesë për brenda? Mundë me vazhdu, Bernard. Faleminderit, Angel. Së pari më leni t'ju falemderoj për ftesën. Më leni t'ju përgëzoj për organizimin e DOKU.TECH. Më leni t'ju përgëzoj për mbajtjen e konsistencës në organizimin e DOKU.TECH në gjitha këto vite. Unë kam pas fatin që t'jem pjesë e DOKU.TECH-ut në vitin 2014. Dhe tani jam i lumtur që jam prapë me ju. Besoj që keni bërë një punë të mirë, duke mbajt gjallë një frymë të diskutimit mbi teknologjinë dhe duke jap teknologjisë një çështje tjetër ku shpesh është diskutuar edhe tema sikur që kjo që kemi sot, që ka të bëjë me ndikimin e teknologjisë në shoqëni apo në sfera tjera të jetës shoqërore. Sa i përket pyetjes tuaj, unë besoj që pyetja po edhe fenomeni vazhdon të jetë aktual në një mënyrë ose në mënyrë tjetër duke ndryshuar platformat. Tentimi për një kontroll qendror të popullve, të masave, nuk ka pushuar asnjëherë. Do thotë, ne sot diskutojmë për ndikimet e rrjeteve sociale në masat, për ndikimet e rrjeteve sociale në manipulimin e të menduarit ton në raport me një fenomen apo tjetrin. Do thotë shumë aktuale një numër i madh i dokumentarëve, i diskutimeve që trajtojnë këtë temë. Ndoshta trajtimi është në një formë tjetër, nga ajo për cilën kemi folur në shekullin 20 që i referohet Li, po tendenca është e njëjtë. Ajo që ka ndryshuar tani në mendimin tëm është që teknologjia ka mundësuar që të decentralizohet ose të provohet të iket nga ky kontroll qendror. Ato që ka bërë teknologjia është që ka mundësuar një numër rrjetesh të decentralizuara, të cilat ofrojnë alternativa ndaj një të menduarit qendror ose ndaj një tendence për influencë qendrore. Sa kemi arritur që ta bëjmë këtë në mënyrë ideale, unë besoj që jemi ende larg nga ajo utopia e një sfere publike të menduarit dhe të diskutuarit, mirë po besoj që është arritur një përparim i konsiderueshëm në drejtim të asaj që të kemi mundësi të ikim ose të largohemi një tendence për influencë qendrore. Kjo nuk vlen vetëm në mendimin tim, nuk vlen vetëm në sferën e ndikimit në informacion ose në ndikimin në atë çfarë njerëz mendojnë, por besoj që vlen në secilën sferë në cilën ne merremi. Unë e kam posaçërisht për çeft të diskutoj për potencialin zhvillimor që ka sjell teknologjia në ekonomi në vende të ndryshme dhe këtu në besoj që në anë të decentralizimit. Besoj që shembulli i Kosovës, nëse e shikojmë mirë, tregon se sa shumë potencial ka ky decentralizim. Sot ne kemi shumë iniciativa në Kosovë, të cilat janë iniciativa totalisht të decentralizuara nga një kontroll qendror, nga një ndihmë qendrore, nga një direkcion qendror, qoftë i shtetit, komunës apo i çfarëdo organizate. Kjo është arritur vetëm përmes efekteve pozitive të teknologjisë, ku njerëzit e kanë pas një aftësi, kanë pas një ide dhe kanë arritur ta zhvillojnë atë dhe të ofrojnë shërbime kudo në botë.
besoj do të dëgjoni nga Agnesa po edhe nga Besforti që ka shumë iniciativa të cilat mungojnë nga diskursi qendror, ku diskursi qendror është në pritje të një ndihme të centralizuar, të një udhëheqësie të centralizuar qoftë nga shteti, qoftë nga institucionet e caktuara. Besoj kjo është shumë e ndërlidhur me atë çfarë ka folur Li në vitin 2014 për transformimin institucional të shoqërive si pasojë e teknologjisë. Unë besoj që një pjesë e kësaj ka ndodhur, medomos atë që duhet të kemi parasysh është që teknologjia asnjëherë nuk është vetëm pozitive. I ka edhe ato efektet e veta negative, mirë po gjithmonë duhet të përpiqemi të arrijmë një balans sa më pozitiv të atyre të mirave dhe anëve negative që mund të vinë nga aplikimi ose nga implementimi i një teknologjie të caktuar. Kështu tash po i drejtohem Agnesës. Agnesa, në punën tuaj, sa është këta si relevante këtë sistemin e decentralizuar? A mendon që ajo aplikohet, apo ti ki dëshiron që ajo të aplikohet në një ardhmë të afërt, nëse jo tash? Kur flasim prej perspektivës industrisë lojnave, faktikisht po kthena pak edhe të pyetja paraprake, që shfrytëzohet manipulimi i masës për të mirën e një kompani, se për me shty industrinë përpara. Për një kohë shumë gjatë, faktikisht edhe qëta që kemi pa eksplodimin e lojnave në telefona, për shembull, mobile game industry, ka eksplodu në 5 vitet e fundit, sepse kuptohet, everybody is connected, jena krejt e lidhun, të gjithë e kena një telefon, të gjithë e kena një Facebook, të gjithë e kena një Instagram, edhe vetë industria e lojnave ju ka kyqë edhe qëty në rjetëve sociale për me marrë ma shumë njerëz, ma shumë mas. Po dhe që ka ndodhë në ndërkohë është shfrytëzu me që kjo metodologjia dhe përmendje dhe Li, faktikisht sa ma shumë informata ka për ty, industria e lojnave, aq ma shumë mundet ty me ta dizajnu një eksperiencë që ti s'mundesh me hek prej dorës. Edhe faktikisht ndikimi, ku po du me u lidh me pyetjen që po ma bën, ndikimi që mas ne bohet në shoqëri nuk ka të bëj vetëm me hej, hajde për rrym që të loj, ose vetëm, si me thonë, po e sheri një loj që jam të e lujt shumë shpesh, diçka që të krejt jena të e bo. Po faktikisht ka të bëj me qëfar kontenti, qëfar përmbajtje, ka që ajo eksperiencë ti e ki ndorë, që ti e shë në qëtë video, që ti e shë që mundesh me u kyç, me orë të tana, me u humbë në ta. Po njëjtën kohë, sa ma shumë që jemi vëdisu për ndikimin e lojnave ose qëtë në eksperiencave në mendësin tonë, qoftë si shoqëni, qoftë si individa, qoftë si komunitet, njëjtën kohë kjo përshkon edhe në hierarki ma nalt, që u përmendën komunat, institucionet, faktikisht nuk është ditë ndikimi i çka ka pas rëndësi, për shembull, për një event si DOKU.TECH, me ndodhë me kohë në Kosovë. Çka ka pas rëndësi për me pas në një game jam? Pse duhemi me pas një game jam në DOKU.TECH? Pse me përkra një gjatë tillë? Kur o pa që faktikisht pas ka ndikim lojnat në shoqëni, në komunitet, atëherë vetëm ka nis me ardhë edhe sugjerimet prej komunës, faktikisht ka nis me u kërku ndihmë prej institucioneve, hajde po bojmë diçka në që drejtëm. Pse që me mujt me është pasi një medium i ri, që të rinia mas shumë të është të shfrytëzu, që është me e këthy këtë sen prap në favor të, si i bjen gati si me nëzonë me tentu institucionet, me nëzonë hapin e neve tjerve, që jena komplet të decentralizume dhe jena të kyqën globalisht, qoftë ndoshta institucionet bashkë sistemi neve nuk në alen, se gjithmonë janë nisi mu përmend problemin e qarkullimit, nuk e na lirit lëvizjes, nuk e na lirit të shprehjes, po, of course, kontekstualisht, po, për kuptan që du me thonë, jena super të ndikum prej komunitetit tonë, që ka me ndën tjetëre, që ka me ndën familja e tjerë, sa që neve nga ka jap shumë fuqi, pas që kjo, kyqa në botën digitale, neve nga ka jap hapsin, me eksploru me djume tjera, edhe mos me u identifiku me qëtë qender, edhe me mundu përmes qytën e mediumeve, me shprej vetë-vetën, me shprej qka po shojmë atje në botë që na po dëna me pru këto. Po flasë prapë në kontekste edhe të game jamit, edhe në kontekste industrisë së lojnave, që ka ardhë në Kosovë shumë vonë. Po është bo si rezultati kësaj, ka qenë dira hapën, njerëzit kanë eksperimentu,
nuk kanë ditë ku po i dërgon këfar eksperimenti, por nuk ka rëndësi. Tash në Kosovë flitet për këtë sen, edhe tash në Kosovë ki edhe zhvillus të lojnave, ose ki u përmend edhe Bitcoin, ki edhe në cryptocurrency, ki njerës që jonë të kyqën që para 5 vjetëve nuk kanë dita që dojnë me thonë ato sende. So, unë këtë sen isha si bash hapje e derës në botën globale. Jo vetëm personalisht, jo vetëm përmendaj prej from a meta scale, po me pa edhe në nivel individual, se jemi kyç në botën globale. Ejse. Edhe Besfort, tash ty po drejtohë me anën e masi po përmendet shumë normali, kemi tash temë aktuale pandemin, Covidin. Sa po mendon që Covid-19 ose situata e pandemisë na ka bo që na ka detyru që me u decentralizu në një farë forme, me punu prej shtëpisë, me unda me kriju sisteme të reja të punës, me gjetë qysh mundë me i kry punë që vetëm i kemi kry që përderisa kemi qenë në shtëpi, në fakt në zyre, e tash në shtëpi. Unë ka një kohë gjatë si Besfort që punoj prej shtëpisë, kështu që nuk është që pandemia mu personalisht më ka ndiku drejt për drejt. Mirë po, një pjesë që kisha mujtë me ndërlidh në këtë diskutim është që shumica e kompanive cilat kanë punu në aspektet të teknologjisë po flasëm, ato e kam pas shumë të letë me kalu në remote, se i kam pas sistemet të atilla që mundën me punu prej shtëpiave. Kemi shumë shembuj në Kosovë që mundemi mi përmend të kompanive cilat punojnë me outsource për venet ndryshme të Europës, cilat komplet ekipat zhvilluese i kanë tash në për venet ndryshme të Kosovës që janë duke punu prej shtëpisë. Okej, Angel, veç me komentu në të dy, do të thëtë unë deshta të ndërlidhem me atë që përmendën edhe Agnesa edhe Besforti, besoj që të dy përgjigjet e tyre janë shumë signifikative për sfidën e institucioneve të sjellura nga teknologjia. Do të thëtë atë që tha edhe Agnesa, edhe Besforti, janë aq larg mainstreamit përditshëm kosovar sot, që kjo është një sfidë e vërtet, dhe sfida jonë, këtu edhe juja si DOKU.TECH, po edhe juja si rini, është që ta sjellni më afër këtë diskutim, diskutimit qëndror në shoqëri, sepse bota dhe zhvillimi është në këtë drejtim. Unë duke qenë dikush që ka kalu kohë të zgjatur në institucionet tona, mund t'ju them që institucionet tona janë larg edhe nga mënyra të menduarit në drejtim të asaj se sa, për shembull, lojrat dhe mundësitë që krijohen nga aspekti i zhvillimit lojrave, po edhe si ndikojnë ato shoqërinë dhe si ndikojnë të menduarit e masave, rinis, fëmijëve, sepse tash lojrat nuk janë ekskluzivitet i dikujt i cili është i rritur. Lojrat janë diçka që fillojnë në 3 vjeç e vazhdojnë deri në 77. Potencialisht. Si ndikojnë ato në zhvillimin shoqëror, po për më tepër puna për nga shtëpia si pasojë e pandemisë, për një shtresë e shoqërisë është komplet përditshmëri, është komplet e natyrshme. Përderisa për pjesën më të madhe të shoqërisë është diçka që ende edhe sot 8 muaj pas fillimit të pandemisë vazhdon të jetë sfidë. Shumica institucioneve tona shtetërore, komunale, publike, edhe sot janë absolutisht papërgatitur që të punojnë nga shtëpia, që flet për një mosgatishmëri teknologjike që ti implementojnë ose ti domesticate, për du me thonë shqip, ti bëjnë shtëpiake praktikat të cilat tani më industria në mënyrë të decentralizuar, ndoshta pas një ndihmë nga këto institucione e ka implementuar dhe vazhdon ta shfrytëzoj si vlerë të shtuar për të depërtuar në tregje, për të krijuar vlerë në industri të caktuar. Prandaj është sfidë dhe është edhe mision edhe për konferenca si DOKU.TECH që të provojnë që t'i bëjnë të
që t'i bëjnë të ditura historiet e Agnesës, historiet e Besfortit, sa më shumë që është mundur në mënyrë që dhe gjithë shoqëria të lëviz në këtë drejtim të transformimit institucional për cilin foli më herët. Po, apo mendon që kjo është më shumë faj një sistemit burokratik për brenda institucioneve, apo është një jo gatishmëri për me u afru arritjeve të reja teknologjike dhe mënyrës se si funksionojnë me to? Do të thotë, faja është gjithmonë jetim. Po, edhe ndryshimi asnjëherë nuk ndodh për shkak të dëshirës së institucionit. Do thotë, në çfarë do ndryshimi, ka rezistencë në ndryshim. Gjithmonë është sfidë që të krijohet një masë kritike për të vërtetuar që mund të ndryshe. Nëse shohim diskutimet teknologjike në Kosovë në 10 vitet e fundit, edhe për këtë Besforti është dëshmitari gjallë, kur kemi filluar ne të diskutojmë që mund të bëhet diçka me OpenStreetMap, me Open Data, me dhëna të hapura, në shumicën e vendeve ku kemi shkuar, të gjithë janë sjellur mirë, por na kanë rrej krajin e kanë thënë, "Okej, hajde se ju po shihni ondra." Sot 10 vjet pas, Besforti e ka profesion të përditshëm, profitabil, me cilën punon në gjithë Evropën, mund të them, ose botën, me diçka që funksionon. Do thotë, ka pasur një zhvillim, por nuk është mjaftueshëm. Neve na vjen më tepër, dhe për këtë është kritike që ne të fokusohemi në komponenten e arsimit. Lije tha, shtetet e vogla me popullsi të re dhe të kualifikuar mirë, e sfida jonë është të kjo, të kualifikuar mirë, është parakusht që ne të kemi një zhvillim më të hofshëm. Ne duhet fokusohemi që sistemi jonë arsimor të transformohet në atë mënyrë që të jetë një katalizator i këtij zhvillimi, i këtij ndryshimi shoqëror që ne këtu, po edhe gjithë bota e dëshiron e sheh si mënyrë për të shkuar përpara. Besfort, për të lidhur të ti, sa po mendon ty që e diskutuam këtë idenë e institucioneve që kanë parim një sistem burokratik edhe qoftë në cëllën do prej ministrive ose edhe mënyrën që funksionojnë. Sa mendon që aja mundet me ndiku të ti si për shembull si një person individual që mirësh me teknologji në Kosovë, a është problematike jo suporti ose suporti vazhdueshëm momental i institucioneve të vendit? Unë isha lidhë të pjesa e Bernardit njëherë më lidhë me përgjigjen tonë. Ndryshimi që mundemi me pa mrena këtyne 10 vjetëve, për shembull, për marrëm shembull konkret, hapjen e dhënave në raport me OpenStreetMap-in, që është një platformë e hapur, dhe krejt na mundemi me përdor për nevojat tona. Edhe në 2014 gjatë DOKU.TECH-ut unë kam bërë një workshop në lidhje me temën që përmenim pra me OpenStreetMap-in. Po pjesa që përdu me thonë është që në 2010 nëse kemi fillu në atë kohë me kërku dhëna, neve institucionet nuk është që na kanë dhënë një feedback shumë të mirë në raport se na kena shku për dhëna, nuk kena shku veç për më na thonë ajtë miro, po ndryshimet që i kemi në ditën e sotit është shumë ndryshimet të mëdhaja. Agjencioni Kadastral, për shembull, e ka sistemin e adresave tashmë publik që është e vendosur në OpenStreetMap. Kemi bashkëpunime me komunat ndryshme që institucionet vetëm kanë fillu, për shembull pjesën e hapjes dhënave me pasi vlerë të shtume, kisha thonë këtë pjesë. Ndërsa në raportin për ndikimin e punës, drejt për drejt, ndoshta nuk është që më pengon mu diçka, mirë po normalisht që pjesa kryesore e ndikimit mundet me qenë pjesa e edukimit, nëse fokusohet për shembull Kosova si shtet shumë më shumë në aspekte edukative, atëherë kishte një përparësi, po besoj për secillat shumicën e bizneseve në Kosovë. Njerëzit e kualifikuar është një ndër pjesë kryesore që është më problematike. Po pjesë tjera, për shembull sistemi bankar mundet me ndiku, po ashtu. Krejta këto po besoj që janë tema që mundën mu trajtu një ka një, më bo ka një emision një orë ndoshta për atë pjesë.
Po, Agnesa, deshta me pyet në punën prej momentit që ka qenë kjo video kur është realizuar në 2014, 6 vjet kanë kalu, mundon me na duk shumë pak për momentin, po për gjatë atë në vite ka ndryshuar shumë, sidomos edhe në industrinë e lojave dhe në shumë industri të ndryshme. A mendon që janë në vendin tonë ndryshime të mjaftueshme që ty me ta letu pozitën në cilën e ki me funksionu ma mirë ose është pak a shumë e njëjtë? Edhe a pret që në të ardhmen, qka pret me ndryshu në të ardhmen që ty me ta bo një, me qenë të impozit më të letë, thjesht me punu? Pyetja është shumë interesant se faktikisht tek në 2015 ndoshta. Unë personalisht e kom marrë guximin me u kyç në këtë industri si profesion. Se deri në çfarë pikë kam qenë zhvilluese e software-it. Me thënë kom programere, kom kry computer science për bachelor, shkenca kompjuterike, me diplomën him punon si programer, që aty kryhet. Po më doket tash po më shtin me mendu në retrospektiv ku jem konën e para 6 vjetëve, 2014. Po më doket që shumë kohë ka kalu. Qa ka ndodhë në qëto vjetë, e vërtet, ka sot është shumë më ndryshe, me thonë po du me, vjen keq që po flasë shumë në kontekstin e industrisë lojnave, po më duket është me rëndësi me u diskutu se bire edhe si profesion nuk merret as seriozisht. Në familjes tam ka vyrë kohë me i bindë që jo, është punën për me, nuk jem të bua e gare. Ose që kom dasht me u bo zhvilluse e lojrave, sot, me thonë, po du me u bo zhvilluse e lojrave, sot dhe ki referencen jo vetëm të një developere, ki referencen e një programere, e ki referencen e një dizajnere, ose projektuse të lojnave, e ki referencen e 2 artistit, 3 artistit, animatorit, e tjera. Me thonë, na, sot në 2020 e kena mbri një pik ku mbohet një sen që quhet Game Jam për të 3-ën ose të 4-ën herë nëse s'ka bëj. Edhe gjeneratat e reja, na nuk e kena pas qëtë referencë, na e kena pas lojna që i kena lyt në për kompjutera, kur na kanë lojnë vëllezërit e mdhej, se edhe bashkë në këtë kategori, vëllezërit e mdhej i kanë pas qazje në kompjutera, e na të vegjërit vëq që kena gudzu. A kena gudzu, as kena gudzu, mi prek. Kështu që po, ka ndryshu të e për shumë sendet, nuk me këshyr faj kujt është, ose kujt është, jo faj, po e kujt është merita, një farsense, thonë e kontër ta, është e komunitetit. Na vazhdimisht, masi që, sidomos masi që jem kthy prej Amerikës, që i kom kry studimet atje, kena pas për krajen, po bursa kanë ndihmu tepër shumë, faktikisht, që kjo ka shumë rëndësi, se mos t'i shkon ndoshta bursa, ose qoftë prej fakultetit në bachelor, që e kom pas një exchange program, janë shumë të thjeshta këto sende, po kanë pas tepër shumë rëndësi në formimin në formimin tem personal, si profesionale, apo? Po, qa do me thonë kjo, që shunë në shak këtë sen si patern, është shumë me rëndësi që fëmit, qoftë generatat e shkollës mesme, qoftë generatat me njëherë vitit par, vitit dytë, me u ekspozu ndaj pjesës tjetër të botës, edhe sistemeve tjera të edukimit, që kur kthehen në Kosovë, me pas një pik referencë, me thonë, well, okej, unë jom kthy, jom konë, për marrë një shembull shumë konkret, jom konë në Norvegji, kom studiu atje për një semestër edhe u konë hera parë që kom dëgju që ekziston profesioni i game designer. Edhe jam përcaktu që kjo unë du me konë kur të rritem. Me thonë, i kom pas 19 vjetë, 20 gati. Jom kthy në Kosovë edhe nuk ka pas ku shumë dalë mu. Pse për mu nuk ka pas rëndësi që s'ka game designer ose game programmer në Kosovë. Për mu, pse e kom pa tash, e pash, dhe që dojnë me s'ja kalëzë fëmi, se tana nuk ndallet, e tash kur e kom pa, jom kthy këtu, kom thonë jo, unë e kom e konë që kja, edhe pik, edhe e gjej metodën tam për me mbrish aty. E mas ne, edhe që ashtu ka ndollë, kanë shku, jo bursa, jo masteri në Amerikë, jo qapë di, po në ditën e sodet, nuk ekziston mu që kjo barjerë, nuk ekziston mu një që ka është më rekysen, po janë kanë qasje të jashtë zakonshme qoftë, edhe kështu të na, për qajna të bo me workshope, me DOKU.TECH-in, që gjdo vjetë bjanë sa në treja, që është shumë tepër e nevojshme për industrinë e teknologjisë në Kosovë, pavarësisht me thonë krejt që i përfshin
qoftë me kibernetik, qoftë me zhvillim të lojnave, qoftë. S'ka rëndësi, ekspozimi veç ato ndodh. Tash, rinia duhet me u kyç në to. E qysh me i thirë rinin që me thonë, hajde eksperimentani tash, hajde make it, break it, build it and share it, right? Hajde eksperimentani, hajde, qëri ku i keni në tavolini, keni 15 sende të ndryshme që mundeni me provu, edhe me ahek tutën e qasis në to. Mos me thonë, s'ka shanca, unë mund kyqin e këtë sens se unë nuk di matematik, unë nuk di shkenca, unë nuk jam e këtu në sendeve. Edhe me ahek që atut të ishti me provu me pa që po më ishin me bo. So, për shpesoj që për t'i qa pytjes, veç t'ishtë ta që të cenë me pas parasysh që po, jena të ekspozum. Next step, hapi arshëm është me i shty pak, veç me i shty. Me i shty me i provu sa. Ma shumë ishte. More of this. More of this. Do me thonë, parimisht, ajo, unë besoj edhe kisha dashtë me besu, që imazhi të cilin rinia sot e she, është Agnesa. Do thotë, është Besforti, janë bashkëmoshatar të tyre, sepse kjo është impresive. Do thotë, është absolutely impressive. Kjo është impresive. Do thotë, na kemi një rini e cila e din çka don, e cila e realizon që ato që e don, vetëm duhet më ja jap mundësinë. Do thotë, që kjo për neve është kryesorja. Ne duhet të ofrojmë mundësi. Institucionet tona në çfarëdo niveli duhet të transformohen në atë mënyrë që ne të kemi më shumë Agnesa, më shumë Besforta, më shumë djemë vajza tjera, posaçërisht vajza tjera, të cilat e din çka dojnë, e arrin atë që dojnë edhe krijojnë vlerë të shtuar, sepse në fundit kjo atë qëllim e ka, që të krijohet një vlerë e shtuar qoftë në industrinë e lojrave, OpenStreetMap, në çka do që këta dojnë me bo. Edhe kjo, për mu besoj që është ai qëllimi më sublim që ne mund ta kemi si shoqëni sot. Kjo tani më është duke ndodhur. Do thotë pa marrë parasysh për institucioneve, pa marrë parasysh për asaj që flasim ne, pa marrë parasysh asaj që çfarë ne shohim në televizion për çdo natë etj, kjo është duke ndodhur. Që? Mirë, po sfida është dhe pyetja është si ta përshpejtojmë këtë trend, edhe si të ndihmojmë që njerëz ose rinia mos të mundohet, mos të ketë sa më pak sfida që të arrijë atë që don. Pikërisht. Tash për të lidhur pak edhe me muhabetin e Lis, po thotë na e shohim si një polarizim të njerëzve dhe influencat e marrë, me shtetet ose qarë drejtime marrin edhe qysh konstant po përmendim pandemin, u përmendin edhe zgjedhjet. Në fakt, sa mendoni që është relevante jo vetëm çka tha Li në idenë e ai pat shumë ideja përpjen më shumë politike të fokusuara, po me një background teknologjik. Tash po mendoni që teknologjia mundet me u kriju si zgjidhje që me dal jashta institucioneve, me funksionu si entitet në vete, edhe pse nuk ka për shembull bizneset mëdha të na që janë cilën mund më kyç në vend. Përbjen informata e parë derisa e merr, derisa shkon te kompanitë më të mëdha që janë në Evropë, që gjenden ose në Amerikë, që derisa të mëson faktin që ti mundesh me u lidh tek ajo edhe me kriju një profesion si në rastin e Agnesës. A mendon që ajo mund të më kriju si vetvetiu? Në baza vetvetiu si organizim, apo gjithçysh në shtetet vogla si të na bazohet tek institucionet? Ndoshta mi leju pyalnisim me Agnesën me mastri. Këtu e bo pyetjen, pak mu vizualizu një farë trekançi i hierarkisë, edhe faktikisht nuk është nuk e di, ndoshta jam të full tash teori ose jam të filozofu, po nuk është problemin se që kjo baza ma e gjunë që jena na, që po kyqemi tash në globalitet, na e bina informatën, ose na kena qasjen e informatën. Na nuk jena si institucionet, ose në përgjithësi, pithëm entitetit qeveria, që i përfshin krejt, nuk jena si sistemet burokrate që i kena përsipër, kokës, që e vymi ndjek do hapa,
që s'mundën me dalë për i tëne. Është procedurë, është s'pan me shku kësaj, në nënshkrimi duhet me qenë fizik, s'ban të me që e-signed një sa, nuk ban me fotokopju, më vynë le. Këto probleme na nuk i kena. Po kur po kyqeme edhe hajde pezojmë që kjo pithom tash vala rinia, ose nuk është veç rinia, është që kjo vala e decentralizimit, digitalizimit, që është që pithojmë, tash po kyqesh në një botë, po eksperimenton, hajde pezojmë DOKU.TECH, po provën sanët e ja, po gjenë diçka që po funksionan, po thush që kjo është diçka që neve na vynë si shëqni, po du me e shti që të sanë, me shtin që të kablën e madhe të qeverisë, a banë dishyshën e me pa që të sanë për shkolla. Shembull shumë konkret, hajde pezojmë, faktikisht nuk dija me ma shembull, po kisha pas qef me pru dhe që to se është pjese. Jon do workshopa që na i bojmë, si pjese Junior Geeks, edhe faktikisht mrenda workshopit kanë qenë do fëmijë që e kanë u zbulu, tu eksperimentu me lojën, Ludo Kingin, burac më su zemra, kur zhjo ma shumë se qaq. Mbi atë loj kanë mbri me dizajnu një loj e cila tu e lujt Ludo Kingin edhe njëjtën kohë je përgadit për matur. Për testin e maturës që i përmban 200 pyetje, të cilat i dush mi mësu përmenç. E qysh me bu ma interesant më mësu përmenç që saj lojës. Hajde pezojmë që ka, një shembull. Ta shti po dënë që të sen me po gjithku në për shkolla. Ose vish po dënë me bo që të sen, po dënë me mendu një mënyrë, si fëmi 15 vjeçar, qysh me i pru në pjesën tjetër të shëshnis, vish me eksperimentu me që të sen. Edhe a mund është ti me shku në Ministrinë e Arsimit edhe mi thonë, a bën në vend të këtyne mbledhjeve, digjeratave ekstra të shtuara qa për dione, ju me investu që të sanë me bo si entitet në vetë vete që mas një shpëndani në për shkolla edhe veç tjesht e provojmë, një vetë pra e provojmë. Qa për du me thonë me këto është ide të mira në gjdo workshop, në gjdo punktori, edhe në gjdo DOKU.TECH me gjas kanë dalë, me gjas jonë kohën shumë të mira për shëqinin tonë, edhe i shkonë shumë mirë me hinë institucionet tona, po refuzimi institucioneve ose thjesht nuk ka rrugë, nuk ka hyrje, nuk din ku është dera. Vishë dush me gjyjtë Gurin për dritare, me thy gjomin e mas ne, me thonë, o, ngëmni. Qa jam nganë? Në qëfar do perspektive me këshyrë? Me këshyrë prej thomë një programire ose një zhvillusit të softwareve, një web developeri, një game developer, që ka do qoftë është i njëjti problem. Unë mendoj, ose thjesht qashtu ka qenë eksperienca. Po, ka që për këtë. Një pjesë e mirë unë menoj që ka njësë që kjo kultura e makers në Kosovë paka shumë me ndryshu. Nuk është veç bardhëzim e thonë në qëtë mënyrë. Për shambull, me tregu gjanat që janë të ndodhë në Kosovë, janë diku 16 makerspaces të ndërtume prej disa projekteve në për gjimnazët në Kosovë. Edhe ato makerspaces e ki hapsirën ku ti mund është me bo eksperimente që përmen drejt për drejt Agnesa. Mirë po, qëka është pjesa kryesore, unë mendoj që do të mund ndërlidh ma shumë me aspektin e edukimit. Tash nëse shkan ti për me bo eksperimente në makerspace, do të me pa dhe hapsiren e kurrikulës se qysh mund është me i fut që ato eksperimente që bi banë kurrikulën e rejtë që ati gjimnazit, apo krejt gjimnazëve nëse mujna me thonë ashtu. Që ajo pjesa mendoj që është një sfid sot për sot. Ma kryesore, se sanet edhe hapsiren për me ndryshu diqka është aktualisht në për shkollat ose gjimnazët e Kosovës. Do thotë, unë besoj që ajo baza asoj që tha Li është që ka ndodhë një transformim global në mënyrës që si ne i bëjmë disa gjëra. I mënyrës se ne i marrim lajmet, i mënyrës se si ne vendosim për këtë do të votojmë, i mënyrës se si ne informohemi për ngjarjet e përditshme, do të thotë ato lajmet. Ai transformim ka ndodhur edhe tek ne. Do thotë nëse ne e shohim sot, numri i gazetave të shtypura në raport me vitin 2014 është ekstremisht më i ulët. S'di a shtypet ende ndonjë gazetë në Kosovë. Do thotë kemi parë një ekspanzion të asaj që ne këtu e quajmë portale, po ka pas edhe një ekspanzion edhe madh të asaj që njerëzit informohen
përmes Facebookut, përmes rrjeteve sociale, të cilat e kanë vërtetu një mundësi që të manipulohet deri diku ajo se çfarë i servohet një grupi të caktuar të popullsisë dhe të njerëzve. Këto janë ato efektet që mund të themi negative të teknologjisë, të cilat duhet të adresohen, janë duke adresuar ose duke u parë. Mirë po, ajo që për mua është shumë e rëndësishme është që ne duhet të adaptojmë këtë mindset ose këtë të menduar që mënyra tradicionale se si ne i bëjmë gjërat është duke u sfiduar nga teknologjia. Dhe kjo nuk vlen vetëm për gjërat e reja, por vlen për secilën sferë të jetës tonë sociale. Thot, folëm për edukim, me cilën unë pajtohem 150%, folëm për punën me institucione. Ky është ai që ndodhë në gjithë botën, nuk ka kjo vetëm të ne. Ne flasim për kontekstin tonë, sepse kontekstin tonë e njohim, mirë po administrata të mëdha, shtetet të mëdha, me birokraci edhe me të rrënjosura, i kanë këto probleme për një kohë shumë më gjatë. Ajo që më pengon mu, është fakti që ne duke qenë një vend i vogël, me jo aq shumë historik administrativ e institucional, do duhet të ishim më fleksibil në adoptimin e mënyrave të reja për të bërë gjërat se sa administratat e mëdha. Kjo është vetëm atë gjë që mu më brengos dhe besoj që është një sfidë për ne. Do thotë duke pasur një sistem arsimor i cili, themi drejtën, në 20 vitet e fundit ka qenë një sistem arsimor në tranzicion. Nuk është që ne kemi pas një sistem arsimor i cili ka qenë i etabluar mirë, me praktikat mira, me libra të cilat kanë qenë, i ka pas vërtetim që funksionon. Po të thot, vetëm nëse i shihni lajmet e portaleve, pa ndonjë informatë më të strukturuar, shihni që çdo një vjet, 2 vjet ndrohet kurrikula, bëhet një mishmash në atë se çfarë mësojnë ose nuk mësojnë fëmijët tonë, dhe në një sistem të tillë mu më habit ngurtësia për të përveçuar metoda të reja dhe për të hapur mundësinë të themi, për shembull, ja është një ide. E provojmë një vjet, e provojmë 2 vjet. Nëse del mirë, mirë, nëse s'del mirë, shkojmë përpara. Do thotë, ekziston një shkëputje në mes të një mendësie të vjetër të bërjes gjërave, e cila medomos është rrezikuar nga nevoja për ndryshim dhe një presioni të ri, jo me mosh, sa me mendësi, me zhvillim teknologjik i cili vjen nga jashtë. Keni parasysh, sfida institucioneve në gjithë botën tani, edhe këtu të na, është që kur bëhen krahasimet, ne nuk i bëjmë krahasimet me atë që kemi pas dje, ose çfarë ka ndodhur në vende fqinje. Ne i bëjmë krahasimet me krejt botën. Edhe Agnesa, me lojrat e saj, ajo thëtë, unë nuk jam e kufizuar nga asgjë. Institucionet tona ende janë të kufizuara në një mendësi e cila thëtë, po ne dje ishim më keq, sot jemi pak më mirë dhe ndodh një përmirësim inkremental i institucionit, kur në fakt ne kemi nevojë për një përmirësim revolucionar të këtyre institucioneve. Posaçërisht në sferën e arsimit. Nuk mjafton ne dojmë, po ne duhet edhe ta bëjmë punën që të kemi më shumë Agnesa, më shumë Besforta në për shkollat fillore, shkollat e mesme, në gjithë sistemin tonë arsimor. A mendojnë Besfort që këtu pikërisht këtu kjo çka e tha Bernardi është ideja pse në fakt po bazonat e çka tha Lli, Kosova mund të qenë një Singapur i ri. A mendon që pikërisht këto gjëra janë ajo çka e ndalon me qenë Kosova një Singapur i ri, apo problemi është diku tjetër në këtë aspekt? Kisha thonë që ato që i tha Bernardi, që ato janë pjesa kryesore që neve nuk na lejon mu bo një Singapur. Tash, në Singapur ndoshta prodhon edhe pllaka elektronike që cilat na nuk mundemi me i bo në Kosovë. Aktualisht, po tham sot për sot, që shumica e bizneseve që ekzistojnë në Kosovë i bojnë që ato pllaka ndoshta në vendet ndryshme si Singapuri ose vendet tilla. A ka potencial Kosova me u bo? Definitivisht që menoj që ka potencial, po veç
prap, që shta Bernardit, na vynë ma shumë Agnesa, na vynë ma shumë Besforta, na vynë ma shumë X, Y emra cëlt bojnë një punë ndryshe prej neve që po tregojmë eksperiencat e tona, mirë po ka zhvillus edhe karakteret ndryshme mrena të fushës teknologjisë, e cëllë do të mu rritë në numër, e që shbohet që aja po besoj që njerë pjesa e edukimit edhe krejt asaj që tha Bernardi ma përpara. Nëse kësha mujtë qëtu me shtu diçka që diskutem, nuk e di edhe pse nuk po përmendet shoqënia civile, faktikisht e vetmja mënyrë që na mundemi mi u qasë aty në fëmijëve në shkolla, ose me majtë qëto punë të ri, ose mi i thirë, është jo në organizatat jo qeveritare, nuk ka shansë aty asë njëherë ministria ose teknologjisë dhe arsimit. Me i thirë 3 njerëz dhe me thonë, okej, a mundemi të luda me boni think tank, hajde të mendojmë një punëtori që i kishim mujtë me shku, në për çdo shkollë ka një orë, një avë, sa dhe që të keni ku, hajde për shkojmë. Asë njerë ministria e asë qeveria në këtë bubble-in e madhë, në këtë topin që përmena, nuk është qasë, jo veç mu personalisht, nuk po flasë, po në përgjithësi, në veç nëse ka qenë një kompani e madhe, që është konsideru e suksesshme, që ka shumë projekte me kompani tjera globale, jashtë a Kosovës, sepse ajo është pasi një marrëdhënie frytshme. Aty në qoftë në tash ose në të ardhmen për me pas Ministria e Arsimit, Teknologjisë të na. Po, aty nuk është problemi, që na duhemi mi u qasë bashkë fëmijëve në për shkolla, bashkë aty në që jonë të prit për informata të cilat i marrin në telefona, po ndryshë u konë që ajo kur e shë, e provën, dhe thush, wow, të ka dhe që kësand, ndryshë është kur vështë ty të thojnë të veshe. Nëse që kjo, me mujtë institucionet me ndjekajnë hapin e shoqënisë civile, organizatë, me vështë me këshu që janë të bo, që janë të bo, edhe qysh jeni të e bo, që këta vazhdimisht mundohen për shkak të donatorëve, është që presioni global për me mujtë me marju ma shumë projekte, për me mujtë këse duheni me ndjek shatë hap, me mujtë me u qasë botës bashkohore, nuk operojnë këta në të njëjtën burokraci që operon qeveria janë. Që kjo du të mu pasi i shambull edhe prej qeverisë, se është pjesë, është shoqënia jo, që ta jo njerëzit e tu, që kjo popullit, kështu qa po bojnë edhe kështu qa pas kanë, që qa po prodhojnë, që qa po ndodhë, si rezultat, edhe riprodho, bon edhe njëherë, bon e ma shumë, ki ma shumë resurse. Në thonë qaja, ki pare, stash resurse. Po më vjen kesh koha na ka kalu, po mendoj ky ma vetë mund me shku me orë tona. Ju falimderej shumë që ishte në studio, ishte knatësi me të vërtet. Falimderit. Bisedu me jo. Shpresoj që kemi qitë diçka në dritë pak. Falimderit juve për ftesën. Falimderit. Falimderit dhe juve. E të dashur shikues, ka që kishim për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe inspiruar emisioni i sotëm. Mos harroni të na ndiqni në rrjetet sociale, Facebook, Instagram dhe Twitter, apo në webfaqen tonë DOKU.TECH. E falenderojmë IPCO Foundation, organizatorin e DOKU.TECH. E unë jam Angel Berisha, do të shihem çdo të shtunë nga ora 5:30 me emisione dhe tema tjera atraktive. Ju falenderit, mirupafshim.